Kiara Titor shtrohet me urgjencë në spital. Luizi reagon i trembur dhe me zërin që i dridhet. Ai ka postuar një video në profilin e tij në Instagram ku jo vetëm që është trembur vet, por ka trembur edhe fanset e tij, me videon e publikuar nga spitali së bashku me Kiara Titon. Arsyeja shtrimit në spital nuk bë e qartë nga Luizi, i cili është panikosur dhe me një zë që i dridhet ka treguar se e ka përjetuar pak sa keq dhe rënd këtë situatë ku Kiara është detyruar të shtrohet me urgjencë në spital për shkak të rrahjeve të zemrës të cilat i ka patur të larta. Kjo gjë pa diskutim që ka trembur çiftin, i cili deri më tani nuk ka dhënë një reagim të dytë.